Angazhimet dhe nismat që mund të ndërmerren në këtë seminar do të japin përgjigje çështjeve të rëndësishme që lidhen me mbrojtjen dhe respektimin e të drejtave të fëmijëve. Dhe për herë të parë do të sillin dhe eksperiencën e vyer të institucionit të avokatit të fëmijëve si një mekanizëm që çon drejt zgjidhjes së këtyre problemeve. Ndjehemi krenar për punën që kemi bërë për thyerjen e stigmës që shoqëria ka pasur jo vetëm ndaj autizmit, por ndaj shumë fenomeneve të tjera shëndetësore. Ne jemi të gjithë këtu për t'i bërë thirrjen ndërgjegjës së shoqërisë, çdo çënje njerëzore, se s'ka gjë më të rëndësishme se dashuria për fëmijë, se s'ka gjë më të shëndet dhe më të shtrejtë se sa të bëjmë çdo gjë që ne mundemi për çdo fëmijë, kudo ku është, e mënyrë të veçantë për ato fëmijë që s'kan fati, për të pas mame, për të pas babaj, për të pas dashurin, për të pas mundësin, për të pas mundësin, për të pas kushtet. Ministri i Punës Spiro Ksera u ndar tek mungesa e zyrave të njësive në mbrojtjen e të drejtave.